Ne vazhdojmë të jemi në emisionin e Bajramit në këtë ditë maraton të këtij programi. E unë me kënaqësi tani do të prezantoj mysafirin e radhës për të pasur një bisedë këndshme, për të folur mbi eksperjenca personale, por edhe mbi gjëra të tjera interesante. Kënaqësi që sot me neve në studio është Amel Cenaj, student i teologjisë. Përshëndetje Amel. Përshëndetje Dafina. Gëzuar festën e Bajramit për shumët. Ju falenderoj shumë dhe gjej rastin që ti ju uroj edhe të gjithë besimtarëve të fes islame, Bajramin, dhe e lutë Zotin që kë Bajram të na kalojnë edhe me ma gëzim dhe me ma lumturi dhe larg të gjitha problemeve kryesisht ato shëndetësore që në këtë kohë pandemie. Gëzuar edhe nga unë edhe nga gjithë stafi i televizionit të UTA, faleminderit që jemi neve sot për ta festuar edhe për qenë në secilën shtëpi që festojnë sot Bajramin. Faleminderit. Faleminderit edhe për ju, Albana. Dafina e paralajmëroj që më tepër do të flasim do të jetë më tepër bisedë ndoshta edhe personale. Do mësom shumë çka nga ti, nga ajo, sepse kur i shohim edhe prezentojmë një teolog, çdo herë kemi ato temat serioze të cilat bëhen gjatë muajit të Ramazanit, por jo vetëm. Po për të mësuar këtë se për jetën e një teologut, për të mësuar ndoshta edhe atë cila është lidhshmëria e tij me fen, por edhe gjithçka që ka të bëjë me ty në këtë rast, gjatë bisedës në vazhdim. T'ja nisim nga ajo, si lindja dëshira ndoshta e madhe për fen ose lidhshmëria jote me fen? Atëherë, njeriu si njeri, dhe më thonë çdo njeri, që në moshën minore të ti, dhe më thonë që në moshën fëminore, të themi më mirë, ka një farë lidhje me feje. Gjithë ne kemi mësu prej gjyshave apo prej gjysheve tona, kemi mësu nga një lutje ose nga një dua prej tyre, dhe e kena kriju një farë lloj konceptit apo një farë lloj mendimit në lidhje me fen në atë moshë. Por me kalimin e kohës, njëri u rritet dhe përjeton shumë gjane gjatë jetës ti. Ajo që më ka bo mu mas shumë të të më u lidhë me feje. Në këtë rast është që, dhe më thonë, përveç se e kisha një koncept kryumën në lidhë me feje, ajo që më ka bo mu më u lidhë me feje mas shumë të të ka qenë shkollë. Dhe më thonë, arsimimi. Unë në vitin 2013 kam shku në medrese, dhe më thënë në medresën Haxhishe Shamia, në Shkodër. Edhe aty e kena mësu fenë, dhe më thënë. Edhe aty, si më thënë, jena lidhë me fenë. Edhe kena fillu me jetu fenë, në një farloj mënyrët, dhe më thënë. Si që thome, tashi, kur flitet për fenë, mund t'i qojmë shumë gjona fenë. Tash, një se e konceptën njeri u fenë, aja është që është rëndësishme. Mirë po, për mu, feja është çdo gjë. Dhe më thonë, çdo gjë që kena në rrethin tonë shoqëror, që kena në jetën tonë të përditshme, në jetën tonë rutinë, prej nga momentet që ne çohnam në mëngjes, e deri në mbrëmje, kur bim me fjetë pra, besoj që është fe, sepse feja është një mënyrë jetesit, është një sistem jetesit. Çdo njeri i cili thëtë që jam i përkas një farloj fejet, i ka disa urdhëra, apo disa ligjet të cilët duhet me ndjek, apo disa ndaljeset të cilët duhet me ndalu vetit. Edhe këtu hynë rol, dhe më thonë, sistemin e jetesis, pra feja. Edhe kështu mund të kuptojmë fejnë. Edhe këtu, dhe më thonë, gjatë periudës të cilën ishën, dhe më thonë, në medrese, aty e kam kuptu se qka është feja, dhe kështu kena fillu me u lidhë. Ishte një zgjedhje personale me dresea? Po, është zgjedhje personale, është që nga fëmiria, dhe më thanë, më ka ardhë, si më thanë, ajo dashnia për me dresea dhe për teologji që e kam pas. Duhet të them që unë e kam pas gjyshën hoxhë, për ato që e njojnë, dhe më thanë, Qazim Cenaj, kështë ka njoftë, gjithmonë kam qenë, Zoti e pas më shiru, gjithmonë kam qenë i lidhën mas ti. Mënyra se si a i komunikon të me njerëzit, mënyra se si a i usil të me ne, dashnia e ti dhe mshira e ti ndaj rrethit ti, që a i ka pas, ka qenë shembull për mu. Edhe kjo ka lind të ekon një
një farë lloj dashnie për sepse ajo çfarë bënte ajo ishte feja, kupton? Kjo është fe faktikisht. Edhe ajo çfarë bënte ajo ishte fe, ai ishte fe pra. Edhe kjo më ka bën mu. Domethënë më ka shtu dashninë ndaj fes. Kur njeriu e përcakton pra vetin fetar, domethënë si u duka me qenë një shembull. Sepse ai shembull ka me pru dhe disa shembuj tjerë pas domethënë që kanë me pasuar shembull. Edhe kështu më ka bën mu më u lidh me fe. Edhe pastaj e kena zhvillu. Kena zhvillu, pra, si që thame, neve dresi. Zhvilloj më pas këto rrugëtim vetin edhe jashtë trojeve, jashtë këtyre vendeve të rajonit, a me rrugëtoj për në Turqi. Po. Si erdhi e gjitha kjo? Si u vendos që ti të shkosh pikërisht në Turqi? Unë si që thash, unë kam pas që në fëminit teme, do më thonë që në moshën 10 vjeqare, mund të them lirisht, që thoshe që unë duhet dua ta kryj teologjin. Po atëherë i kena thënë që duhet bëm hoxh, po si më thonë teologjia është një përkufizim pak më i gjatë që e përfshin normalisht, pa lënë jashtë edhe pjesën e orzhdekut. Edhe e kam pas synim, do të thonë ka qenë qëllim, vetëm kam ecë gjatë asaj rruge, do të thonë kë ka qenë rrugtimi edhe kam ecë gjatë asaj rruge. E kryeme, e përfundueme me dresen, edhe e parë që zgjidhja më e mirë për me kry teologjin, do të ishte Turqia. Edhe në përmjet disa institucioneve, kena apliku për në Turqi, edhe ashtu kena shku në Turqi, pra ashtu kena fitu shkollën në Turqi. Përveç kësaj, dhe më thonë, shteti Turk dije që ofrën njërat nërryshme për mu eduku atje, apo për mu arsimu atje, me e thamë ma mirë, une kam zgjedhë bursën e shtetit. Une kam zgjedhë bursën e shtetit. Në fillim ishte pak problem, sepse në vitin 2016 atër ndodhi atentati për puçin shtetëror ndaj Turqisë, dhe nuk dishim a do pranohemi, a s'do pranohemi. A ka kuotat e mjaftushme? A ka kuotat e mjaftushme, qa u bo, si u bo. Duke i mënu të në këtë, dhe më thonë, neve përgjigje nuk në ka, që faktik ishë përgjigje... Ishe i vetëm nga Komuna Ullqinit në atë periud, apo jo? Jo, nuk ishe i vetëm, kisha, dhe më thonë, isha edhe me shokët e tjerë, që pritëshim po ashtë të përgjigje. Ishte problem, dhe më thonë, nga në se, për normalisht, neve nga kishin thonë që përgjigje do dalin në gosht, por ushtynin përgjigjet, unë aplikova në mundësit e mija në bursa, në teologjin, dhe më thonë fakultetin teologjik të bursës, dhe e fitova. Po ashtu aplikova dhe me bursën e të quajmë Bashkisë Islame të Turqisë, dhe edhe atë e fitova, dhe më thonë në Konja, po e zgjodhe këtë tretën, në cili ishte, dhe më thonë edhe qëllimin në Çanakkale, ku më doli me bursën e shtetit, pra me bursën e shtetit Turk. Edhe atë e zgjodhe. Edhe vazhdum pra teologjin, ko edhe sot, do më thënë, jam në përfundim e siper, ku do zote që në janar do diplomoj nga fakultetit teologjik, aty pra vazhdum studimet teologjike. Ameli Bana na përmend shumë vendet të Turqisë, por do ishte interesant të të mësonim pak për vendin ku ai ka qëndruar. Normalisht, sepse tani duke e ditur me rrjetet sociale, me internetin, i kemi edhe ne gjitha të përafruara, por ndoshta eksperiencat të cilat të na i sillni vetat ose çfarë keni përjetuar, do ishte shumë interesante edhe për shikuesit tan. Edhe në qytet. Po, unë jam në qytetin e Çanakkalës. Çanakkalaja është qytet që përmendet shumë. Edhe nga ana, do më thënë, në rajonin tonë përmendet shumë. Nga ana historike. Po, nga ana historike, biles ka edhe kangë, shkrumuna për Çanakkalën. Kënohen Shqip, që kënohen Shqip dhe Turqisht, dhe në gjuhë tjera, do më thënë. Arsyja. Pas ka shumë shqiptar. Po, është e vërtet që ka shqiptar, mirë, po arsyja është lufta në vitin 1915, lufta e Çanakkales që njihet, ku ne i themi që është lufta që Zoti ka tregu mrekullinë, dhe më thanë atë. Personalisht, kur me e tregu prej momentit parë që kam shku unë atje, para, dhe më thanë qëllimi imi parë për me vizitu
në Çanakkale ka qenë me vizitu pjesën ku kanë rënë dëshmorët e luftës së Çanakkales. Mm-hmm. Edhe ajo që më ka interesuar më shumë është që sa shqiptar ka pas atje. Domethënë në atë luftë sa shqiptar kanë marrë pjesë në atë luftë. Edhe kur shkova për herë të parë e mbesoni që jam ni e shumë i emocionuar. Pse? Ta paramendojmë një skenë, sikur se dojen, domethënë këtu i kena përpara domethënë disa vorre dhe 4-5 vorrat e para janë me emra shqiptarsh. Ku ju kanë shkruar edhe prejardhjen e tyre. Shkruan Shkodra, shkruan Kosova, shkruan Prizreni, shkruan Prishtina, shkruan Dibra, shkruan Sanxhaku, pra i bjen kjo pjesa e malit zi ku jetojmë na. Atëherë me Perandorin Osmani janë qujt, është qujt Sanxhak, edhe shumë vende tjera shqiptare. Edhe është shumë, si më thonë, emocionale kjo. Ti vetë kur ju the që jesh shqiptar nga Malezi, si e pritë? Kur shkova në fillim edhe ju tregova që jam shqiptar, po, se, do më thonë, na kanë pritë në një mënyrë shumë vllaznore, mundëm me thonë. Edhe shumë, është interesant, se na kena atë përshtypja din prej këto, para se më unis për atje, e kena atë përshtypjen që e turqë, edhe e ulim pak vlerën e turqëve në syrin tonë, po e mbesoni që më kanë pritë shumë mirë, edhe ka qenë mikpritja aty në ka qenë kulm, si nga ana drejtuesve që është desht më u paraqit para ty në përshëmë nga drejtori i konviktit, si nga ana shokve të cilët kishën në konvikt në atë kohë që rrishën në konvikt, dhe nuk kanë bërë kur në i forloj dalimit etnik, edhe nuk e kanë shiku nga ajo, biles ka thonë që shqiptarët janë vlezër, sepse shqiptarët i quenë si vetëmi shtetit cili nuk ndonë nga Turqia me kërën ngritje, po ndonë me marrëveshje. Kjo është çështje politike, në rregull, e kuptoj, po ajo që ka rëndësi, domethënë është dashnia e tyre ndaj shqiptarëve. Biles gjatë periudhës që kam ndaj në konvikt, kam ndaj në dhomë me tre turqë tjerë. Prapë kur dola në shtëpi, që e lash konviktin për arsye personale, prapë dola në shtëpi me turqë. Edhe nuk kena pas në askur asin farloj problemet. Mundo me thonë vetëm disa, dhe ma mundo me tregu vetëm disa histori ku po lunte futbol. Nëse nuk gabohem në Evropian, lunte në Turqia me Shqipëri. Ku ishin të pozëria? Dhe ishin të më bomë rëse, unë me shokët e mi, me shokët e mi edhe ishim, jo më pak se 15-20 vete, dhe më thonë, të është i kundeshen edhe, po më bënë që mu, të është i unë vej vetë me unë shqiptar, po më bënë që mu, për këje ti, dhe më thonë, për këje bënë tifët, a i me shqiptar të e me tërë, dhe më thonë, të e sjallë mënyrën, dhe më thonë, ka mënyra komike, ma shumë, ka qesharake, ta theme kështu. Edhe, normalisht që unë bësh e tifu për Shqipërinë edhe kërkush as kërkuj nuk i pëngonte, se ta theme kështu, dhe më thanë, edhe... Po thëmë, dhe më thanë që atë kanë pasë gjithmonë një raport vllaznor me mu. Edhe, normalisht që ka edhe pjesën e keqë si çdo qytet, apo si çdo shtet, apo si çdo popull që e ka një pjesë të keqë të tij. Edhe ato e kanë, por kryesisht, domethënë kjo ka qenë eksperienca e jeme me turqë, ta themi kështu. Amel, nëse dalim tek diçka tjetër që lidhet edhe me eksperiencën në Turqi, edhe nëse fillojmë nga Shkodra, në medrese, aty ku flitet shumë për fen, patjetër është kryefjalë. Më pas shkon me një bursë në Turqi, teologjia, gjithçka është kryefjala, është feja. Familja përkrahje, sepse edhe një traditë e vazhduar. Por në një mosh kaq të re, një djalë i ri akoma sot, do të thotë një mosh të re, e ke pasur, le të themi, atë frikën në thojza, të themi nga shoqëria që ndoshta nuk do të jemi pranuar shumë sepse vjen koha duhet dalësh, kafet, diskoteka, gjëra të ndryshme që ndoshta thua, ok, këto nuk do t'i marrë me vete, por do të drejtohen vetëm nga feja dhe
është e vërtet. Si ndikon kjo kur je shumë i ri, edhe për të marrë vendime të tilla? Është e vërtet Dafina me këtë që tha, sepse është shumë e prej personave të cilët po ashtu përfundojnë me dresin ose përfundojnë në një mësim fetar nuk ka lidhje se ku. E shumë herë tu ndiku prej kësaj çështje të cilën ti e përmendë e lajnë. Ose anojnë. Edhe në qëse nuk dojnë më ba të olog, dhe më thonë, anojnë ka kjo anë, ka kjo pjesë që është. Mirë po, është interesant fakti që, dhe më thonë, njëriju mendon që ajo pjesa diskotekave ose kafeneve ta quajmë jo halal. Po, ta quajmë jo halal, se kafenet halal, nuk ka një problem, atë mundet me shku gjithkosh. Është problem me, dhe më thonë, është interesant kjo fakti që njerëzit dhe më thonë mendojnë që jeta është në diskoteka apo jeta është në këto vendet të cilët nuk janë shumë, nuk janë bukura, dhe më thonë, janë të pa bukura, ta thema është, ta qujem ashtu. Mirë po, me njerëzit, unë kur nuk i kam ndohë kontaktit, edhe jam përshtat shumë herë njerëzve, dhe më thonë, tu shiku ka aspekti fetar, unë nga njerëzit kur nuk jam ndohë. Kam në familjen teme që nga rrethe i gjanë, bëhet fjalë, që nuk janë se janë Allah, shumë besimtar që i konsumojnë këto lloj vendeve, mirë po unë kur nuk i kam prish marrëdhëniet me to. Nuk i parazituar. Nuk është çështje që mi prish marrëdhëniet me njerëzit. Faktikisht ne duhem në mi ndërtu marrëdhëniet me njerëzit. Na kena problem ndoshta me atë lloj jetese. Po. Dhe më thonë, na nuk e paragjykojmë njeriun, na thjesht e paragjykojmë ideologjinë e njeriun, sepse besoj që kjo është e drejta, ideologjia që ai përmban, sepse njeriu bjen prej një ideologjie ose ndikohet prej rrethit të tij shoqënor etj etj. Unë nuk e besoj që në këtë rast po marrim rastin ekstrem, nuk e besoj që një i ri ja fillon drogës prej qefit vet. Ndikohet prej dikun. Mirë po, në qëse është ndiku për keq, pse në mos me ndiku për mirë, dhe më thanë, edhe me largu për qive. Tashi, kjo jeta e natës, jeta kafeneve, tjere, na mundna me e qujtë si të domna. Dhe më thanë, dikush e qunë të keqe, dikush e qunë të mesme, e tjere, nuk ka lidheje, nuk është qëllimi atë. Nuk është qëllimi, dhe më thanë, me shku në diskotekë. Nuk duhet një farloj. Shifini edhe njerëzit, sot për sot, do më thonë njerëzit matë menë shumë botë. Sa për i këtyjnë konsumojnë diskotekat? Të e fillu dhe ka pjesa për ndimore, do më thonë. Marik Zuckerbergu, për shemë që është themelusi i Facebookut. Edhe, pëse nuk është jetë. Nuk është jetë. Një është derë që sjellë shumë të ta thome ashtë, është derë që mundën me hy shumë të këqia nga ja. Edhe për atë arsye, do të thonë, na kundërshtojmë këtë. Po me njerëzit na nuk kena pas problem. Kur? Edhe kur nuk e kam ndonjë vetën për ashtumën për asaj gjajet, sepse nuk ka qenë pjesë e jetës teme ose ta quajm festë teme që me i konsumo këta vende. Kur ato kanë dashur më konsumo, thjesht nuk jam shoqëruar me ato persona, jam shoqëruar me persona të tjerë, por kam qenë i hapur gjithmonë për çdo lloj pyetje, për çdo lloj, edhe si kam prish kur marrdhëniet me asnjë farë lloj njeriu. Dhe me thonë, sepse unë besoj që, edhe besoj, dhe me thonë, që çdo njeri e meriton të mirën. Edhe nuk kemi problem me njerës, si që thash edhe njerë, kena problem me ideologjit e tyre, edhe me njërën e jetes. Edhe tashi, në qësë unë diqa shofë të mirë për vetën time, pëse mos të tregoj edhe diku i tjetër. Duke fillu prej rrethit tem familjar dhe rrethit shoqëror, etjere, me gjonë. Edhe kështu mendoj, dhe me thonë. Ne kur bëjmë përgatitjet e emisionit, Amel, vendosim ato emrat, profesionin e ti, edhe me Albanën kemi përmendur që Ameli ka dhe një profesion tjetër, e njohim edhe ndryshe, jo vetëm si studenti teologjisë. Përveç të saj, kush nuk e din që je studenti teologjisë edhe në një të ardhme shumë të shpejt, mund të kemi edhe prisë në xhamiat tona, apo edhe shumë qka tjetër. Dëmë zote. Ameli është një fotograf, shumë fotografi të bukra, merë pamjet më të bukra, qofë natyra, qofë personaje, gjithë shka që të kalim. Edhe këtu kemi pasur një pikpyetje shumë të madhe, sepse nga këto bisedat e thjeshta që bëjmë, do njerë themi, nuk mundet, pse fotografia, teologjia, jo duhet bëhet një
hoxh, nesër, fotograf, në spjego këtë dhe në sjaro. A bërë të bërë një hoxh, fotograf? Është shumë e vërtet, por Dafina, cek e gabim, këtu duhet me të korrigju, sepse nuk është profesion, por është një hobi. Një hobi. Për mu të qëmë një hobi, dhe më thanë. Ndjesë. Dhe po. Qështja e teologjisë me fotografi, unë e them që njerëzit nga nuk kajnë di, nga që nuk kajnë di në lidhje me teologjin, apo me fen islame, sepse faktikisht teologjia përveç, dhe më thanë se është në lidhje me qështjet e zë, ka edhe fen islame, edhe në fen islame, arti është shumë i respektushëm, dhe më thanë. Edhe në qësë një njeri din në lidhje me diqa, është mirë. Kupton, njeri u sa ma shumë që din, aqë ma shumë është mirë, edhe unë kemë fushën e fotografisë, për shumë, kam arrit me mësu të redi qëmë. Mirë po, nuk du me e lanë pa cek një fakt, një fakt që, dhe me thonë, njerëzive asë nuk duke kishtë shku në men. Ibnul Hejthem, ta përmendi e emrin, Ibnul Hejthem është një teolog, i cili e ka prodhu, ta quajmë, ose e ka kriju kamerën e parë. Pra, ai që i ka hjedhë hapat e parë drejt foto, ai që e ka hapë si fush, ka qenë një teolog, po ashtu edhe matematician, po ashtu edhe filozof, dhe po ashtu ka hapë, si më thanë, rrugë nga fotografia, duke prodhu kamerë, duke kriju kamerën, ta qujmë ashtu. Si e ka bo? Qëse i kthehen aty në shekujve, sepse ajo ka ndonë në shekullën në 11, për shembull, në qëse i kthehen aty në shekujve, do shohim që shumë shkencëtar, ose shumë artista, ose shumë njerëz dijes, të fesë islame, i kanë zbulu shumë gjana duke pa se çka ka kriju Zoti. Pra, edhe Ibnul Hejthemiu ka marrë synin e njeriu, pra e ka studiu synin e njeriu dhe ka thonë që në qofë se, do më thonë, duhet tjetë diçka që na reflekton neve këtë pamje, na reflekton neve në sy. Edhe dritën, do më thonë, dritën të cilim na e marrim, ajo reflekton prej objekteve. Edhe për me vërtetu këtë gjë ka kriju, si me thonë, një dhomë. Ka kriju një dhomë edhe të asaj dhomë se ka hapë vetëm një vrim të vogël. Ku prej aty ka kalu vetëm ajo drita, e cila ka reflektu prej objekteve të cilën ishë një ashtë. Edhe po u paracit të në murin që ishte për balë asaj vrimës. Edhe këtu është e që ne i themi diafragma. Pra ka hedhë dhe, si me thonë, kërkimin e parë shkencor në lidhe me diafragma. Diafragma është shumë e njofë shumë sot në fotografi. Disa e quajnë f-stop, disa e quajnë f-number, disa e quajnë diafragma. Është ajo të lensi, ta quajnë, të lensi aparatit që hapet edhe mbyllet. Po këtë e ka ba një teolog. Sikur ajo mështë... Kjo në jetë poshtë gjitha këto spekulime që një teolog nuk mund tjetë një fotograf ose nuk është mirë që të fotografohet. Se kemi të ndryshme. Pa, është e vërtet. Edhe përveç kësaj, të shi mundë me shiku këto në dhe nga... Morë me vështë për kamerat, po mundë me shiku edhe ka nga fotografis. Në... Sa kina trup kina dhe shpirt. Mundë me shiku edhe ka nga shpirtnore fotografin. Unë preferoj dronin në këtë rast, edhe ato që e din, edhe që e ndjekin galerin time në Instagram, sepse aty e shfaqi. Ato që e din, e shofin që, dhe më thonë, pareqes vetëm pjesë bukura, natyrore. Dhe është e pa mundur që një njeriu mos të mahnitet me një pamje të tillë. Sepse ndoshtë të syri jo nuk arrinë atje në qelë. Po kur e shofim në prej atje, po është, dhe me thonë, kuptom disa gjana që i ka kriju Zoti. Dhe me thonë, ma shumë e kam paraqit qytetin tim, sepse unë e besoj që qyteti im është me shumë mirësi prej të madhët Zotë, po që neve në janë bërë rutinë. Edhe nuk e vrejmë ndoshta. Nuk e shofim bukurat. Po, nuk i shojmë bukurat.
Biles, t'ju tregoj edhe një histori, derisa isha në medrese, eftova një shokun tim nga Tetova, Salahudinin, cilin du me përshëndet të publikisht, ai është hoxh për momentin në Gjermani, eftova në Ulqin, edhe kur dolme, të më tha, me shetit Ulqinin, tha, o Zot, sa bukur, tha, juve ju ka falë, tha Zotit, tha, vend, tha, për me kujtu, tha Zotin, tha. Nga bukurit, nga bukurit, po, shumë fjali e bukur. Nga bukurit që i ka këtë qytetit, domethënë. Është ju ka falë, tha Zotit, tha, aq të mirë, tha, sa që ju, tha, me falëndëruar, tha Zotin, tha, me çfarë qyteti, tha, jetonin, tha. Edhe unë besoj shumë këtë gjë. Edhe për këtë punë unë mundohem me i paraqit. Domethënë se tregom atë që Zoti ka kriju, mënyrën më të bukur, fotografia e tregon. E sidomos me dronin. Nga njëherë kur diskutom me shokë në mënyrë qesharake, e them këtë që sa ma shumë që e qënë dronin nëllët, aq ma shumë e kuptenë që sa është Zoti ma i matë. Për ishte në mënyrë filozofike, e them këtë, që e kuptenë që na jena ma të vegjel, edhe vetëm Zoti është i matë, si ta themi në atë mënyrë. Dhe kjo pra se, Zoti na ka kërku për edhe neve shumë herë, në Kur'an na ka tregu që a nuk e shihni, rrethin e juj, a nuk meditoni për vendin e juj, dhe më thonë, se si jeni kriju, se si jeni pajis me të mira, etjere, etjere, edhe kërë e shofim, dhe më thonë, se ka kriju Zotë të diqenë në mënyrë perfekte, edhe na mundohna me shfaqë këtë njerëzve, të cilët mendojnë që një gjanë është, monotonia, dhe më thonë, është bërë rutinë, përdiqme, ikë prej synit. Ajo, besoj që këtu nuk ka gjatë keqe, dhe më thënë edhe teologjia, nuk ka qenë kur në është me artin, prep dhe thëmë edhe njerë. Bles, unë kam marë mësime të artit, qofë fetarë dhe po ashtu dhe, si me thënë, botërorë, në fakultetin e teologjisë, në këtë rast. Përveç asaj që përmes fotografive të jetë shumë bukrat, cilat kemi pas mundësi që t'i shohim e besoj edhe shikuesit tanë, qka ju fleturshve për Ulqinin? Që ju fleturshve për Ulqinin? Një qytet drejtetar, i bukur, e duam të gjithë shumë, për ato si e përjeton? Është shumë e vërtet, qytet drejtetar, është shumë i vogël, është shumë i vogël, sepse duhet me përmendjes. Në Turqi, në thonë, qytet më të vogël se sa me 1 milion banor nuk ka, ati të kuptohet. Kure krasoj? Edhe mu, dhe më thonë, në që nga kala, që një jetë si qyteti vogël, më do të më shku nga konvikti në shkollë 45 minuta, që ishte shkurte, shkurte, më thonë i thonë. Qyteti vogël. Ndërsa, një qytet tjetër. Po, ndërsa, kur ju përmendi për Ulqinin, që ka 25.000 apo 20.000 banor, edhe ju tregoj për bukuri që i përmban qyteti jonë, me video më mahnitin, gjithë mahnitin. Edhe biles shumica për ty në kanarë dhe kanë vizitu Ulqinin. I kanë pas misafir, ta qojmë ashtu, i kanë pas misafir edhe i kena shetit Ulqinin. Edhe kanë metë shumë të mahnitin me këtë vend. Unë e thamë që është vendi bukur, vendi jonë është vendi maj bukur. Edhe të qeni i vogël, edhe të pas bukurit e tyrën, e saj, natyrore, apo edhe ka kja pjesa jo në dëmanë dhe që kena ndërtuna, është për ta, si dhe mas, për atyne që jo kam treguon, është vend mahnitës. Ndërsa nëse të pjesim, qëfar është mahnitësa për vendin, ku ti tashmë studion, por edhe punonë, je edhe një mësimdhënës atje në gjimnazë. Po, ta thejme praktikant më mirë, edhe mirë po... Një eksperiencë gjithësësi. Por nëse të pesim në cila është gjëja me mahnitëse që të kanë ndodhur, apo që ju spjegon, ju të regon të gjithve cila është një histori, apo një gjë që gjithmonë ja thua dikuj nga jo personale jo që ke përjetuar. Normalisht që njeriu kur largohet për vendit vetë, ma shumë e mërë mali për vendin e vetë, edhe ka qef, dhe më thone, ka dëshirë, ta theme ashtu, me ndigju fjalë për vendit vetë, edhe me ndigju gjuhë prej vendin, ashtu si që flitet në vendin e vetë,
një gjë që më ka bërë shumë përshtypje. Domethënë unë nuk e dishte deri në atë moment se çana Kaleja ka shumë shqiptar. Prap do më e lidh me këtë sepse kjo ka qenë shumë e rëndësishme për mua. Një ditë prej ditëve ishte pak para zgjedhjeve politike në Turqi dhe hyna në një banatore ku punonte një punojse, ishte moshuar nga mosha 50 vjeçe dhe më pyeti për këtë do votosh. I thash, unë nuk mujtë votoj. Tha, po pse? I thash, se jam i huaj. Pse, tha, prej nga vjen, tha te? I thash, jam shqiptar, i thash, nga mali zi. Dhe filloj të mirëndit disa fjallë shqip. U çudita me këtë gjaj, i thash, po çne? Tha, gjyshi im, tha, ka artha prej Kosovet, tha, ne jemi, tha, Prishtina li. Po ashtu, tha, dhe gjyshi i burrit tim, tha, ka artha prej Kosovet, tha. Edhe mirë po, onë djalin tem, dhe man, e kena kalu kohët e fështira, edhe tashi është kohët që më u këthy në vendin tonë. Edhe djalin tem, thët, e tregon shumë bukur, e kam këthy pranë në Kosovë, edhe jetën për momentin në Prishtinë. Dhe thët, kur më vjenë thët nipi, thët, nipi i fletë Shqipë, edhe kur më vjenë thët nipi, thët, mi mëson të disa fjalë shqip, të më thonë, o gjyshe du këtë, o gjyshe du atë, edhe ashtu të mësej të adhonë, të ndigju të njipin të më. Edhe kjo më ka bërë përshtypje. Përveç saj, ka shumë histori që, të më thonë, më kanë bërë përshtypje, mirë po kjo është e më kryesorje, të themi, më interesantja. Në, i veçanta është edhe kjo pjesa, ka dërguar përsëri një pjesë familjes në vendin e vetë, që mos të humbet, le të themi, rënjët e tyre. Eksperienca të bukura, të shumëta ato amel që do të kishim të flicnim sot, por edhe diçka të fundit, do të doja, ne e kemi folur para se të hynim në studio. Në fakt, është folur me herët me Albanën, tani nga të rego për gjithë shikuesit, pjesën e fëmive të cilat Kështë qëndruar në konflikt. Është një histori që kemi dëshirë të ndajmë. Po, ishte një pjesë, dhe më thonë, ishte ajo pjesa kur fitova shkollën me pa bursën e shtetit apo pa bursën e Bashkisë Islame, po qëndroje në një konvikt, dhe më thonë ishte një periud dikon një dy javore, konvikt hafizash. Dhe më thonë, hafiza janë atët cilët e mësojnë Kuranin për mençë. Edhe ishin fëmijet prej moshave matë të vogla, dhe më thonë prej moshave 6 dhe në 7 vjeqe dhe në moshat 14-15 vjeqe. Dhe më thonë, qëndroshin në atë konvikt. Unë qëndrova si musafir nga që kisha, dhe më thonë, regjistrimin të shkolla e tjere tjere. Dhe ushqimi, ta thëmë, kështu haptas, nuk ishte dhe aqë luksos dhe aty, dhe më thonë, ajo mënyra se si jetoshin ato, nuk ishte dhe aqë luksoze, dhe më thonë, atë konvikt. Dhe mirë po një ditë prej fundjavës po vinë disa automjete dhe po i marrin fëmijët për këto. Dhe po i marrin fëmijët për këto dhe po kur i pash automjetet me vendi se ku ishte thashtë që kjo automjet është më i shtrejtë se sa kjo konvikt që rrimë të më thonë, që rrimë këto fëmija. Dhe më një përshtypje sepse të gjithë fëmijët faktikisht ishin fëmijë të pasunve. Ndërsa, në mendjen teme po bësha logaritë ashma, të thonë që si ka mundësi të kajnë mundësi me i quvë fëmit në përshkolla matë mira, etjerë, edhe, dhe më thonë, bukvalisht i binë fëmin këtu për me hangër spanaq me kosë. I pyeta me? Po, pasi që u këthinë, sepse ato e kishin, si me thonë, në fund javë shkonin në shtëpit e tyre, nërsa në fillin të javës, pra ditën e hana ato vinë. Edhe kjo më ka bo për shtypje, edhe për këtë puni ishtë të bo logarijun, dhe më thonë kokën time, edhe njërë nga aty në nga ato fëmitë, cilë kishëm edhe mardhanjet mire me të, e pyeta, thash, pse? Pse ke përzjedhur këtë, ti thash, tha, nuk është ta pasuri, tha aja. Një fëmi 14 vjeqë duke mësu mu se qa ishë pasuria, pra që ishe, dhe më thonë, moshe 20 vjeqë. Dhe të më thonë mu që nuk është ta pasuri, tha aja, tha. Pasuri, tha, është kja, tha. Faktikisht, tha.
që se njeriu mësohet më knajsë, dhe më thanë, me pak, edhe mësohet me mësu, me edit, edhe më lidh me Zotin, kjo është thaj shpasurija, dhe. Kjo më ka bo përshtypje shumë të madhe. Edhe kam me, si i themi ne, keme evu vath më vesh, gjatë gjithë jetës që kam me pas, dhe më thanë, për pari. Kësë është një mesaj shumë i mirë? Shumë mesaj, është gjigant, ta themë, është një mesaj gjigant, dhe më thanë, për ne. Ta mbyllim me këtë mesaj? Mund të mbyllim me këtë mesaj. Më bukur, në fakt, ne do të kishim shumë çfarë të flisnim Amel sot, më e më, por në këtë maraton të emisionit sot, kemi pak kohën, le themi të limituar, sepse do të cilën sa më shumë gjëra për shikuesit, ne vetëm edhe njerë duham në fund që të urojmë gëzuar për ty, për familjen tënde, shumë shëndet, një fest të bukur, me këtë pandemi që shpresojmë të lëmë mbrapa, edhe gëzojmë të mishojmë. Edhe unë dua t'ju falenderojmë juve dhe gjithë stafit të UTA, edhe më lejoni që edhe njëherë t'ju uroj të gjithë besimtarve pra festën më të bukur tonë, dhe më thanë festën e bajramit. Një pyetje të fundit, vizitën e parë, ku e bën? Gjithmonë? Vizitën e parë, gjithmonë, besoj në kravarë, dhe më thanë, sepse atë prej atë vion, dhe më thanë, prej katundin tëmë, gjithmonë në katundin tëmë, në vendindje. Në qofë se jo, kam në një pjesë të shpisë, dhe më thanë, në një anë të shpisë e kam agjen, në një anë tjetër shpisë e kam tezën të shi, atë duhet se... Sa bukur është ka gjithmonë, kur e di që të ditën e partë fesë, ose ke agjen, ose ke agjen, ose ke agjen, ose ke tezën. Është bukur gjithmonë, ditën e partë fesës e di ku shkonë dhe ku të reket në derë. Gëzuar edhe njerë dhe faleminderit që ishë me ne. Edhe për juve. Ishte knasi. Admeli ishte me të vërtet knesi e besoj që edhe për shikuesit tanë, përveç asaj që kanë marrë mesazheve shumë pozitive nga ti, por që gjithsesi edhe ato eksperiencat janë shumë interesante kur mësojmë si për eksperiencën jashtë vendit, si për hobit, apo edhe dëshira tjera të cilët një person i ka edhe jashtë profesionit vetë, kështu që të falenderoj. Një falenderoj edhe një vërë, Admeli. Atëherë ne vazhdojmë këtë maratonën tonë të emisionit edhe pas pak do t'jemi me mesafirë të tjerë.